unui om Rahman Med Daci. Ma ka qit emnin Bab Gjyshi, Zekaku. Ma ka qit emnin, edhe ma ka dhon emnin Rahman Imet. Baba jem Ometa. Për para meje, une po, i ko pas, po du më thonë tash për familje tema, për migjallara, për para meje, ndace, nuk ka pas Rahman, pra që kam kujtohet mua, a sot ndace emni Rahman s'ka. Nuk ka. Jem fes islame. Po, po. Jam i fes islame. Unë e mbaj met pej 12 sene, pej në dytët lutë botnore, jo 12, po dytët lutë botnore. Mbaj met pej 1940 sene. Jam i lindën 33. Po mbaj met pej 40 sene, shumë e kogja mirë e mbaj met. Ka ken, në atë kohë, ka ken, kohë e Shqipnisë, Italia, Gjermania, që ato tri, kanë ken. Ato pe atyjtë, të këtiri sot, dhe në ditë sotit, që të vjetë e mija, kom për cilë, shumë gëzime, shumë dashuria, kom përcjell një jetën time. Po kom përcjell edhe shumë pëngesa, shumë idhënime, në që të vjetë të mija. I kom përcjell luftat, me vujte të tonë. Luft s'ka pa vujte, me vujte të madhe. I kom përcjell që ato lufta në që të vitë të mija. Desa më të mërame në luftë, që e këmë krye 99. Këtë tokë e ka ble baba jem. Këtu, 50 sene. 50 sene ka ardhë baba jem, këmë zonë vend që tu, qëtë vend, ku jam sot. Pra, në të kohë, më kërë shumë kohë e fëtirë kërë ka ble baba jem që tu, mi ka ble 5 hektarë tokë. Pej Malazeli, petën në gorit, e shkatë, 50 në sene. Më shumë vujtë e baba jem e ka ndalë që ta tokë. Në atë kohë, sërptë, që në gorë, ja u kanë shetë tokën, edhe një në këthyje, ja u kanë marë tokën, parët edhe tokën. Shoktemi i dace, i këmpë njofshim, atëherë që i kuvenshim. Pas i kanë ble toka kësajt, ja u kanë marë rëpet, së në gotë parët edhe tokën. Edhe i kanë qitë për këtu, ju në në dace. Baba jam që tu ka ngullë, i ka pas edhe 4 vlazër, baba ja. Ka ngullë, se ka lëshua. Tash, zdi gjo më s'pu mërziti, mi ka zdo vujten. Babës tem, për që tokë, ku jom sot, ja kanë marë cërë në gortë. Kanë dash mja marë. Ko heran Koviqi, atëhere, baba jem ka vujt, e ka vujt, edhe se ka lëshua tokën. 5 vjet e ka shtu një sporit, 6 vjet e ka fitua tokën. Me gjyq e ka fitua tokën, 3 here ka ken, baba jem në kabinet tic për që tokë që tu, të tita. 3 here ka ken, valla. Një herë e ka pagua, vesh një herë e ka pagua,
ata ka ngul me cua babën të. Në Rankovici të kanë, kanë kul komunja 5 me jek edhe babën të, se kanë shua. E ka pas Fetozar në disi në vukat, më ta kanë djek letrat, në Beograd, 3 herë ka kanë të tita, mas pramit. Për më të mjë zgatë shumë, mas pramit, kur ka kanë, i ka thonë tita, hajtë se të vjenë komunë në tante të në pejë. Edhe ja ka qua. Edhe i ka anë bapë të temë, ja ka në pëshe komunja. Letrën. Një ma lazeze kem pas ku i shi që të naltë. E ka thirë babën të temë, ja kosit një bashkë. Baba e mu shkua, ja më ja kosit që atë bashkë, o kenë një voja. Veshevici, o ungjë, më pushua baba e ungjë, aty kanë pika. Metë, ha. Ti mua sëm qëtë se je i fort. T'ka anë vendimin pej, më të lëshua toka. Po pëta fshe komunja. Qështu nuk. Jo, nuk qes, i ka thonë baba. Edhe dek baba, dek edhaj, ma lazezi, edhe dek baba se ka qitë. Po në ngullëm të po një kamë dhe ma forë se kem shua tokë. Sa mos prami të anë Svetozar Vukmanovic Tempi, o kenë minister punëve brendshme i Jugoslavijes atëhere. Arë që tu ai vetë arë. Një sekretari komunës, vallaj që ako di temnin, pe jo kenë dhe që kenë i gati zi, shumë në ka mundua, në komunët pesme në marë tokën. Edhaj më tonë, dy policë më tonë, nërë që aty e nërë. Mi ka një, ka thonë, tokën e kini të liru, tokë a juj, dokumenti sa u vjenë edhe në kanë. Panë Bozhovici në kanë paprunë që tu, ku është pia vlautë, e ja kanë papunua, për 3 ditë ja kanë qua shpinë komunja e 5 e kanë kullë në tokë tonë. 6 vjetë e kanë bajë shka o aty tokën tonë, panë Bozhovici. E, kura arë dhaj, i ka që aty, unë jëmë kanë këtu, sa tokë është e lejume, e morë, e ljupi, mi ljupi dokumenta, që ka që ka pas baba jem dokumenta. Ja qove e qova, para kur u ka ndzua që ka është. Ja kun qova para e ka këqyru, e ka krea të vendim. Edhe ka shkryra në të vendim, to ka mu këthyr në rend parë ku o kenë mos parit. Ata dhe të ndreqin më punë më ta. I blesi e shritësi. E jo komunja. I ka thonë sekretarit, ti a keni dokument, se kjo po shkruan 3 primerka. Ka thonë, nuk di qka, kur i ka thonë, kjo qka, i bolë i gatë o konë, burra që a në konë. Unë gjë. Sekretari komunës 5, a je po, duhet me ditë në krejtë Kosovë qka bohat. E jo për komunët 5, e thua se komë. Që ata i ka thonë, mirë. Mi ka paluar të letra, ne ka thonë, ne ka lirua tukë. Ty shkua të poshtë, shkau që rriken të këto, ne ka prunë komunja 5, ne ka prunë që tu. U gjënë të dera. I ka thonë, Vukmanovici i ka thonë, Qica, kur i arë ti këtu, a konë që e shpisha ty? Po, a ju i tha sërbisht, më në po flash qip. A,
Që është ashtu, më mbarua fëmijën grua të huj, nuk banë. I tha ati që kishë mbrun të këtur. Këtu s'ke gjonë, lypë të okën ku e kje. Se këtu s'ke gjonë. U qua e raportoj, sekretare unë trash një poslova, zdi që ka shkaj, ba, e për raportoj ato. Tha, krejt ba di ove aki, këtu s'ke gjonë. E ka dhonë atë vendin nalt, arën këtë vendin këtu për mërnua më mirë. Ka le parët, s'ke gjonë këtu. Për ditë të të mbas, të ditë sotit, shka o qua për aty, na jem betë që tu. E kem punua këtë tokë, kem rënua që besa më shumë vujte, kem vujtë balë, më shumë vujte, po kure kem fitua të një petë, kanë kaluat të tëmë. Jo shkua në shkollë, 2 vjetë, Shqip, kure ka marrë partia, partizoni që ka fitua. Abdurrahim Dacin e ko pasë mësus. Shoqin të orë. Kolla mbajtën ka tonë Dace. Një shtëpi Gjujtë Selmonit. Në Dace. Qatë shtëpi këmë kënë në shkollë, 2 vjetë Abdurrahimi në ka dhënë mësim. Shqip. Të voni, onë rrua të vënjënarë, jënarë të një mësusat, ma lazesë, ne kam mësua sërbisht, jëmë shkua dhe pak sërbisht. 4 vjetë, po, me mërshim vështë, e mërshim vështë, dikush po, dikush ko gjazora. Pej Shqipën sërbisht e do gri, ko gjazore mërshim vështë. Po, dikur, erdhëm t'ju mësua, unë në 4 vjeti ko bo shkollë qërti, 2 sërbisht e 2 Shqipë. O ndrua të vëni, o ndrua mësusat, o ndrua shkolla, o ndrua te këtëri vonë të vëni, ka mësua sërbisht, kohën e partisë, kohën e partisë, komunizmit, ka mësua sërbisht. Tani, o këthyë shkolla, o këthyë Shqip, edhe tas, edhe kanë bashdua për aty e dhe në ditë sotit. Të tona më kujtohet. Krejt më kujtohet rinia jeme që kem shkua shpin për shpi për gjithë natë. Kem lujt dër kapuqa, kem lujt gjithë ska, kem tej, kem bo muabet, dërshej veti, shumë e lezet, ma lezet o kërë, që atë herë, e ma lezet kem pas sësa ditën e solit. Kanë pas. Po për e me në di, i ka ra leutë dhe i ka këna minë shumë më fort Miftar Selmoni. Miftari, pe që aty jo, pe Miftarit, o mësu edhe migja jam një sufi. I ka para leutës, i kanë paknua, po u ka ra leutës. Pa i ko këtua ka jere, pasha zotën kongë në kapuqave, shumë më kanë knua, e shumë i kom knua, më në ziri. Po, më to kem lutë, kapuqa shumë i kem knua, që ku shko në mujke. Dasë me ti jem bon shumë të regulushme. Shumë të mira, shumë dashura, qip, mirë, me kongatarë, me dasë, me të tona, dasë me tona që ato 5 katunde, që kanë thonë katunde të epra, në komunë të rëzhojës, u kanë thonë katunde epra, që ato katunde e kem pas lezetin, e kem pas hinë e daljet më njëri tjetërin,
shumë në regull, po shumë mirë, shumë mirë. Me shka vishin nusët atëherë? Pasha zëtë po, më kualë. I pun kualë nusëm, du vakun qitun, më krushë si të këtëri kogja shumë vonë dhe të këtëri sa e ndalë kërë, të voni, kur e ndalë në kërë, e kanë grumbullua në kërë. I kanë zdri pekallit, i kanë shpinë kërë, a na i kemë prunë nusët me duvak, me krushim, i punë kallë. O kanë gjëveri i sajnë i kruvi nusës, i caktumë, më shumë regullë. A, për na kalëzë, pekallit e ke pas nona, Rahman? Nona në ku pas pe ugle, sanë gjakut. Pe kurbashe. Atë ka kalzoa baba jytë, si është ardhë jetë misia me kurbashit? Baba jytë, atë ka kalzoa? Po, po. Nonë dhe të tetën, ka dek nona. Mirë. Kanë pas edhe nona baba jemë. Kanë pas në atë kohë. Pasha Zotën, tash po u keshna unë në djelve mi. Se vallahi bilaj, pak po shprehna, vallahi bilaj djelte mi po i ti, grave eble, ty i lmua, ty i dashurua, ty i aty. Pasha Zotën, baba e lem, qashtu më nonën të e mësë dashurua. Aj ka taj pak mua cik pe nonë, dashuria që s'di gjonve, dashurin për ledin, nuk e kanë pasi. Edhe po u thomë, bashk prom, e ko pas një musafir të djali qëtu, të djali dytë, trugohë se kom pas atë musafirin, djali një muljademit, për Blagaj. Ajo të ndrishtë një fabrikën Blagaj, lorë. U konë promë kem teqë, aty kem folë shumë edhe më ta promë. Pasha Zotën, bashkë promë dhe shajtë, vallaj u ko thonë promë në sopë, teme u ko thonë, shëqyqim ka dhe gruja. Pse? Paj Pasha Zotën kështë një djelë të e mi mu koritë, me dashtë edhe u gruanë që kur këta që ka po bojnë më ta, e kem mojë. Pa ka me i dohre më ta. E, me ta po, e ka pas motrën nugëllë, dhënë. Te Halili, te Edini Bishi, kur bashek. Qëtë në qëtë më halën, qëtë ka tunë dhe ka pas motrën. Esa, motrë e babës, ja ka mashtrua babës temë, nonën teme, e ja kanë prunë, ja kanë nonë babës temë. E ka grabitë. Mm-hmm. Jo shumë. Se, a di pëse të thëmë jo shumë. Une, pajtimin e ty nëse kom bajt met, po i mbaj met pajtimet, s'ka kem bon atjerë toni ma vohon ali, edhe pajtua jon do grille, e kanë pajtua, kanë kuvent, jon pajtua jem kanë miq, edhe që besa, tashti uglën, ko gja for të dirë, so kanë, e keni pas bije dhe ju në ugl, e, i mbani i dish ato katun dhe i dish ato vesën, pështirën sanë gjatë. Pasha Zotën, ata kanë thonë, që asha Zotën, shumë jënë kënë përpjekun, shumë jënë kënë të aftë. Ke marrë të voni. Kanë marrë, ma shumë u ke marrë se që ju ke marrë. E, po, po, se në sanë gjatë katun dhe jonë, këgja shumë që i njohë une, janë shqiptarë. Ma ka krejtë janë shqiptarë, po që i kanë hupë kombinë. I kanë hupë gjuhën, aja që të janë shqiptarë janë. Tonë në të katunde, janë dy borështica që u kanë thënë borështica ugla. Së doli braçaku, graci, të qilova, bacica, tonë shqiptarë janë. Në të katon dhe ton në i di mirë, shqiptarion.
Na. Kur mas pare e pe nusën tane, ku e mure, pe ka e të mure ti nusën? Edhe unë pe pështerit, pe leskove. Po, vallaj, e ko pas një teze unë atje, që atë ka tonë. Aja teze ma ka gjithë gruën, teme jo kanë të punu atje, që na kem pas tokë në atë vetë. Një 10 hektar tokë i kem pas, shpia jonë në Sanxhak. 20 hektar tokë, më që të duarë. Pashemnin e Zotit, po ju bojbi me drejten, më që të duri i kom kosit tërë. 10 vjetë e kom bojt. Atër s'ka pas as traktora, as macina, as jo, më dorë. Më dorë i kom kosit. Kem bojt gjo, kem bojt. E atje, ma ka gjithë qa e tezja. Jo më kanë ty kosit livat, dhe bukur fortu ljodha, shkova në promen, shpi, e më kanë burri saj në tezës, sa Ramona dhe malmi këqyri që i kisha pa mërtoj, kisha bo një 27 vjetë atë të qërtë. Sa shkua që i ka, sa në katun, ta ka gjithë tezë janë një qikë, qikë e mirë, a dhe shpi e mirë, janë e më kështu, ma livdoj, apo vje me mua ti, mu pa me ta, sa shpu më, jo shkua me burë tezë, se kom pa, Pasha madhine, Zotis, di gjo nisën më, jëmë qua, jëmë kënë të në herë pak si gjujtë. E, kumë sa, sa shë diqka folën ataj, ma prunë qikën e parë. E lakmova që ishe gatë, a di, e gatë, sa shkom më vunë shumë sonë e ma gjua sonë në maje, e ma gjua sonë në maj, po më brinjka, së më bëllazë më thirë kur konë. E, doa me marë, doa me marë. Më vetë veti une, e bona planë, më vetë veti pa fulë më ta. Ata zdi gjani na flasëm, së flasëm ate, këte, në ata ja kam brinjë, vlau jem, ademi. Orë të shpia, i kanë thonë shkuar Ramoni me që të filonë që shtu që. E, Hini brenda, kur hini dhaj, hini ma ty, anitha, ademi ne i qojmë mi gjallartë, jenë dikushe i lype, unë dreqa, unë më unë gjanikre vetë, thash, adi qka burra, du mi ku të na fjartë, u krym, u krym, su krym, su krym, kur konë që u qojnë, s'kom gjemë në muajtë, vjeti pas ka kjo, E zoja burrit të kohë dhe kje bia juj, unë i kom vjetë për martes, dhe që ma dhonë bo ma një gati, qitë ma një përderi, pa shë ma dhejnë e zoti që shto kërë, qitë ma një përderi, ti krymë punëtë. Ura pakën të zbetë, ta shka qëtëra. E bomë, se bomë, më së më thirë një ma. Jënë që qëkata që pa kanë folë, dy, ma dhanë, qatë natë e ku marë me vlajë ku që vetë shpia grëndë.